Lirdona u vranë në mënyrë mjezore, në mënyrë më makabre që mund të jetë. Lirdona ishte grua fuqishme, ishte motër fuqishme dhe nane fuqishme. Dhe doli të bëhet edhe heroin për fëmijët e vet, ne po e përmbajmë veten, sepse ajo nuk donte të na shërbejë neve kur kështu. Vendi jonë nuk mund të ketë paqe për derisa gratë çdo ditë përjetojnë gjendje lufte. Luft për eksistencë, luft për të mos u dhunuar, luft për mos u vrarë.